13 nga këto vendime janë të kundërligjshme për shkak se janë marrë duke i tejkaluar kufizimet në kuadër të nenit 31 të ligjit për qeverinë. Vendimet e kundërligjshme i përkasin natyrës së inicimit të procedurave të reja për emërimin në pozita publike. Në këto takime janë marrë gjithsej 17 vendime nga një kabinet jo qeveritar i cili në përbërjen e tij ka pasur kryeministër dhe ministra që në kundërshtim me nenin 72 të kushtetutës kanë prezantuar dhe kanë qenë pjesë e vendimarrjes. Nga data 9 shkurt 2025, dita e zgjedhjeve, e deri më 27 mars 2025, dita e certifikimit të rezultateve nga KQZ, qeveria në largim ka mbajtur 7 mbledhje dhe ka marrë 76 vendime gjithsej. Marrë parasysh kufizimet që i njeh ligji në situatat kur kemi të bëjmë me qeverinë në largim, GLPS vlerëson se 13 nga këto vendime janë të kundërligjshme për shkak se janë marrë duke i tejkaluar kufizimet në kuadër të nenit 31 të ligjit për qeverinë. Kurse vendimet e tjera janë në kuadër të punëve të përditshme dhe për shkak të vijshmërisë normale të veprimtarisë ekzekutive. Vendimet e kundërligjshme i përkasin natyrës së inicimit të procedurave të reja për emërimin në pozita publike. Për emërimet e të cilave zakonisht qeveria është kompetente në bazë të ligjeve. Përfshirë për duke mos u kufizuar në themelimin e komisioneve ad hoc për këto pozita. Kryeinspektor shëndetësor, drejtor i përgjithshëm në Agjencinë e Punësimit të Republikës së Kosovës, drejtor i përgjithshëm i Institutit të Kosovës për Administratë Publike, drejtor ekzekutiv i Agjencisë së Regjistrimit Civil, drejtor i përgjithshëm i Akademisë së Kosovës për Siguri Publike, drejtor i përgjithshëm i Agjencisë për Shoqërinë e Informacionit, drejtor ekzekutiv i Agjencisë për Siguri Kibernetike dhe drejtor ekzekutiv i Agjencisë së Kosovës për Forenzik. Duke qenë se nga data 27 mars 2025, kur në kundërshtim me kushtetutën, KQZ-ja ka certifikuar zyrtarët me post ekzekutiv si deputet të legjislaturës së 9, të njëjtit duke shfrytzuar mandatin e tyre kundër kushtetues si zyrtar me post ekzekutiv dhe njëkohësisht si deputet, kanë marrë pjesë dhe kanë votuar në 3 mbledhje të radhës së ekzekutivet. Në këto takime janë marrë gjithsej 17 vendime nga një kabinet jo qeveritar i cili në përbërjen e tij ka pasur kryeministër dhe ministra që në kundërshtim me nenin 72 të kushtetutës kanë prezantuar dhe kanë qenë pjesë e vendimarrjes. Rrjedhimisht kjo kupton që secili nga këto vendime është i kundërligjshëm sepse është marrë nga një përbërje e ekzekutivit në kundërshtim me aktin më të lartë juridik të vendit tonë.